Ben zıplana. Neket konu okun. E bas dönü din. Kolmu safir te. Dekim kastratı. Ne do përshëndesim një shok. Një ran shumë të mirë. Një patriot, një atëtar. Një adhërus shumë i madhë i folklorit. Ne do përshëndesim grupi jonë, vëllezër Ava e Zhutat. Po ashtu i veçantë të kësenate, Trim Kastrati e përshëndit nga zemra. Po dhe nëmën të gjitha, se nëllit nga Shqiponia Rike, e përshëndesim një mikë shumë mirë, një patriot shumë madhë, një adhërus shumë madhë për të e shqiptarë, një kontribut shumë madhë. Unë e kësha qujtë atanë, një ambasador për gjithë përqërëtë që të mojë në Europë, ta përshëndesim sante të mollin bashkimi rukë. Dhe kjo, unë do të një kam për bashkimi rukën, që li është në suodin e lërë, ne të përshëndesim bashkimi rukën nga zemra, po dhe ti e në mesin tonë, në mesin këtë shëshnija, se jenë suodin e lërë, i qëtë mund të të njëtë në zemra tonë. Falemderit bashkimi rusha për një mujtë që Kosovë e folklorit, Kosovën e lirë, Kosovën e pasme, Kosovën që e dojnë gjithë shqiptarët e dhanë qdo gjohë për të. Ne, Petim Kastrati, një do të arbre shqipë. Ne përshëndesim në një tonën, e përshëndesim një rëndë shumë por, një me shumë tjerë, tonën që li ja kushtu të një mujtë që folklorit, Kosovën e lirë, që li kontribut shumë në gjitha aspekte, si nga në financiare, si nga bashkimi, gjithë vlezër, Kosovar, sot që i keni bashku, në lokalë këtu që edhe ne do përshëndesim në nëmëtoni Enkas, sënë të bashkimi rusën, që ne ka po një pritin shumë madhe, në bashkëponim me Bekim Kastrati. Në përshëndesim në dyre, dërin, kemë denin që Kosova të ketë shumë shqiptarë që ti edhe bashkimi rusën. Fëndejë shumë, një mbohë zotë i Thank you.
e bashkimi rusha Moj sribi O murini tani zovaj Zemur zemur Oj prahimi rusha